Po ec mor burr, po ec mor burr. Uh-huh. Ose në të kundërten, kanë për t'i lynë benzin, e kanë për t'i avu flake në gjithve. Mos ja fut ko. Po bloku rruga, po s'ka lënë kërkush. Po si bëhet tani? Po kanë dalë, ma kanë dalë, po grumullojnë. Janë po grumullojnë, ha? Po grumullojnë, po shumë mirë, shumë mirë. Nga sa kanë po dhënë kështu në përgjithsi? Po se mas mundësive, dikush i gjys litrit, dikush i litër, dikush 2 litra benzin. Si mas mundësis se cili, a kuptoj? Aha, kuptoj. Mirë, më falë, da. Ja, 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 hajt.